Do të kalim tashmë në informacionet e teknologjisë dhe do të flasim për një tjetër telefon të palosshëm, këtë herë nga kompania Honor Magic V apo 5? V, në saktë, sepse gjithë thoshin që pse V, më pse 5, nuk ka dalë asnjë më para. Por Honor ka vendosur që për këtë telefonin e vet ja vendosi pikërisht Honor Magic V. Ose vë thëani pak si të doni, thjesht për faktin që telefoni ishte palosshëm dhe kështu që është në fund. Ndoshta, edhe kjo është e vërtetë ajo pjesa e palosit që të trëndë ndonjëherë, po jemi mësuar tashmë, sikur e pamë te Samsung edhe shumë kompani që me sa duket po e sjellin si risi. Ne në Infotech ju e dini që sjellim çdo gjë që është risi, kështu që nuk është e çuditshme. Honor Magic V është zyrtar, si shpritej, marka kineze prezentoi sot smartphone-in e parë të palotshëm 5G, në të cilën fokusohet në mënyrë të veçantë për të sulmuar tregun kinez mbi të gjitha. Pastaj, ndërkombëtar, i cili po lëviz në drejtimin e palotshëm të theksuar gjithnjë e më shumë, edhe këtu Samsung aktualisht lideri pa diskutushëm. Smartphone-i bazohet në platformën e re të Qualcomm Snapdragon gjata 8, është i pari i palotshëm që e miraton dhe mund të mbështetet në ndërfaqjen e re Magic UI 6.0 me Android 12. Magic V ofron dy ekrane, një i brendshëm 7.9 inch pa palosje dhe pjesa tjetër e jashtme 6.45 inch dhe përmban një dizajn teknologjie të ekranit drop, ndër më të hollat në treg. Bateria 4750 mAh mund të ngarkohet shpejt falë Supercharge 66 W të Honor, 50% në 15 minuta, 100% në 40 minuta. Paneli jashtëm është një OLED i lakuar me një raport 21.39, duke e bërë atë ideal për të përdorur për një smartphone tradicional. Kur hapet, ekrani i brendshëm OLED ka një diagonale prej 7.9 inch që mund të përdoret për të punuar në kryerjen e shumë detyrave dhe për të parë përmbajtje multimediale. Të dy ekranet mbështesin gamën e ngjyrave 100% DCI-P3 deri në 1.7 miliard ngjyra. Ai brendshmi ka një shpejtësi rrëfeskimi deri në 90 Hz dhe ai jashtëm deri në 120 Hz. Honor Magic V është gjithashtu telefoni i parë inteligjent i palotshëm i certifikuar nga IMAX Enhanced në nguaskën e aliajit të titanit dhe bërë edhe më rezistent me metale të lëngta të zirkonit dhe fibrave të karbonit që ulin densitetin e pajisjes. Gjej ndërkohë 12 GB RAM dhe deri në 512 memorie të brendshme si dhe një sistem thoje inteligjente me Graphene prej gjenerata e fundit dhe një sistem menaxhimi termik i bazuar në inteligjencën artificiale që ftoft smartphone-in pas një sakrificë për sa i përket efikasitetit. Një aspekt tjetër që karakterizon Honor Magic V është sektori fotografik. 42 megapiksel para dhe tre fish mbrapa 50 megapiksel secila me modalitetin e natës, HDR, zmadhim optik dhe Honor Image Engine dhe një fotografi llogaritse me shumë kamera të profilit të lartë. Magic V i Honor është i disponueshëm në Kinë në gjuhat e zeza, titanium, argjenti dhe portokalli me një çmim duke filluar nga 1385 euro për bazën dhe 1524 euro për versionin më të lartë. Për të kaluar